Edi Rama dhe Ilir Meta duket se kanë zhveshur kostume zyrtare dhe kanë nisur një betejë akuzash dhe kundër akuzash të ashpra në rrjetet sociale. Pas fortunës politiko-kushtetuese të një dite më parë, ku Meta dhe Rama shkëmbyen disa Twittera kundër njëri tjetrit, përplasja rinisi mëngjesin e së premtes. Me anë të një statusi të gjatë në Facebook, Ilir Meta ka sulmuar hapur Edi Ramën duke i kujtuar se ka bërë gabimin fatal që ka kërcënuar presidentin e Republikës. Pavarësisht se sipas Metës, sjellje të tilla të Ramës janë një gjë normale. Ai që guxoi të kërcënoi komisar Zaganin pse denoncoi bashkëpunimin e trafikantëve të drogës me pushtetarët. Ai që guxoi të kërcënoi nën komisarin e Fushkrujës pse hetoi dhunimin e një vajze nga djali i një deputeti. Ai që guxoi të kërcënoi një profesor të nderuar vetëm pse i shkruajti një letër presidentit të Republikës në mbrojtje të interesit kombëtar. Ai që kërcënon çdo ditë gazetare pronar mediash. Ai që kërcënon prokurorë gjyqtar. Ai që kërcënon opozitar dhe dëshmitar, ai që urdhëron falsifikimin e letrave të tenderave e deri tek dokumente të sigurisë kombëtare bëri gabimin fatal të kërcënoi edhe presidentin e Republikës së Shqipërisë në mënyrë të drejtpërdrejtë. Meta ka dhënë një mesazh të qartë për kryeministrin. Nuk ka fuqi në botë të bëj presion e shantazh presidentit të Republikës së Shqipërisë. Nuk ka gjykatë kushtetuese në botë që ndalon e interpreton kompetencat që i jep Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë presidentit për emërimin e shkarkimin e ministrave e në veçantë të atyre që janë anëtar të Këshillit të Sigurisë Kombëtare. Interesi kombëtar i pari, Shqipëria e para. Dhe si në një lojë shau, Rama bëri lëvizjen e tij duke ironizuar qëndrimin e presidentit. Mos e merrni seriozisht, ju lutem. Ose i ka vjedhur doktoresha e shkencave pasuardin e faqe zyrtare, ose pastaj është edhe në fazën kur i bën thirrje popullit për të marrë armët, nga që s'di si të dalë nga gropa që i hap vetes. I çova provat e mëkatit ndaj gentit dhe vuan tani. Përplasja është për qeveri president se erdhi minjëherë pasi Meta refuzoi Gent Cakajin si ministër të jashtëm duke akuzuar atë për shkelje të ligjit me certifikatën e sigurisë, si dhe për qëndrime ndaj kufirit të Kosovës që cënojnë stabilitetin në rajon.